Skandal me ndimat humanitare të ardhura nga Komuniteti Europian për refugjatët Kosovar. Drama e madhe bëri të shtohet numri i vendeve që dërgonin gjithë shka të në Shqiprin një for të pasur e të papërgatitur për flukës të refugjatësh. Në shtypin italian në shkrojtur dhe folur që kontenjerët e mbushur me ndima për Kosovarët kanë përfunduar në tregjet shqiptare, vaj, mish, mbëlsira. Pas lërgimi të Kosovarve të cilët shtojgjë e mirë me racion, shumë dim mbetën në për magazinat që tashmë pushtojnë të e vendit. Por nuk janë vetëm këto që shiten, edhe ato që vinë enkaz durat për shqiptarët, rralë përfundojnë aty ku duhet. 92 maune me pjesh këndi me Ministrisë Bujqësisë Greke e destinuar për shpërndarje falas në repartet të shtarake, qëndra mikësore në Tiran kanë përfunduar të prishura në vendet e parkimit, në ndryshim nga mikëpritja e kësa ndime me frutin pjesh në qytetin e kurqës. Nga data një, e njësje së tyre kanë kaluar 4 dit e kontigenti i ardhur për shkakt të vështishtive doganore dhe të mos organizimit të mirë, mbetet i kalbur në përmaune. Ky është njëri nga rastet që të regon se jo të gjitha ndimat apo dhuratat përfundojnë në destinacionin e duhur.